Ushtikasjell rritje të fluksit të pushuesve në plazhet shqiptare. Në Durrës, operatorët turistik thonë se kanë ezauruar kapacitetet për shkak edhe të ardhjes së emigrantëve. Ndryshe nga muaj korik, gushti pritet të sjellë një dyndje më të madhe të pushuesve. Operatorët turistik raportojnë se hotelet janë të mbushura deri në kapacitetin maksimal, madje presin që shifrat të rriten më tej, pasi numri i shqiptarëve që kthehen në atë për pushime këtë muaj është më i lartë. Vinë edhe shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë, në Zvicër, Gjermani dhe kanë si muajin e pushimeve. Pra muaj gusht parashikohet që për gjithë hotelet jetë një muaj shumë i mirë, por bështliku është parë në përpëthimin e për muajt qeshor dhe korrik. Harta e turistëve që zgjedhin Durrësin për pushime verore është zjeruar, e përpasoi edhe numri të huajve që pushojnë në qytetin bregdetar është rritur. Pushtohen pushues nga vende të ndryshme, të cilët e shohin Shqipërinë si një destinacion turistik interesant. Shqipëria po vizitohet masivisht nga shteta si polak, çek, slovak, por nuk mungojnë po themi edhe shteta si francez që kanë filluar të futen masivisht vitin e fundit. E njëjta situatë paraqitet edhe në plazhet e tjera të Adriatikut, ku pushuesit kanë zgjedhur këtë bregdet për të kaluar pushimet verore.